Edhe dje paralajmërum që mund mos jemi gati sot për seancë. Pra sot kem kërkuar disa ditë kohë. E vërteta është se përgatitjet edhe për konstituimin e kuvendit, edhe për formimin e qeverisë, po shkojnë vështirë, po i shohim që po shkojnë vështirë. Rezultati zgjedhor është ky. Regulativa ose procedurat që ka parapa kushtetuta dhe vendimi i gjykatës që janë këto, mirë po ju siguroj që shpejti do të vi me rezultatet e pritura. E tha ministri Hoxhaj, nuk bëhet fjalë për shumë kohë. Është i poplit posti kryeministit zërë. A shpresoni të akëroja që ta atinit?